Ku dyshoni për zhdukjen e Bleonës së bukurie? Pra, a keni një emër që përveç vajzave që thoni që ma ka pas me hile? O, emra tjerë, absolutisht, unë që nuk kam. Unë, do me thanë si në akuza ime rëndon. Pse e more fëmin tim pa dijenin time, edhe si e more, pse nuk u përgjigje dhe nuk u kujdese pra fëmijë, dhe pse nuk e ktheve siç e more, po si është e mundur ti ta marrësh një fëmijë, të blesh 40.000 lek apo 30.000 lek ëmbëlsira, ta çosh në majën e malit, ta dorëzosh mes pesë vajzave dhe pastaj të rrish ti si kriminel e fundit Gentiana me Qamilën dhe pas gjysë ore nuk është mo vajza, 5 orë ne, të tërë. Do me thanë, gjithë fshati dhe gjithë zona kemi krejt malin, mos ka humbër rrugën, apo mos e ka zanë gjumi, asnjë ndër këto, dhe sot e 16 vite për 5 vajzat nuk dihet se ku është Bleona. A ka pa njëri makinë aty afër momentin që ka ndodhur ngjarja? Po, kam pa një makinë me targa Vlorë, që në ato kohë na vinte informacion, po edhe si vjet na ka ardhur i njëjti informacion. Që ka qenë një makinë me targa Vlore që Po, ka qenë një atë Benz zonë. Mercedes me targa Vlore, dy gra dhe një burrë edhe e kanë parë një fëmijë duke qarë gjithë, do me thanë, banorët e fshatit na treguan neve dhe kur erdhi policia nuk reaguan siç reaguan me familjarët, nuk reaguan më me policinë. Nuk e di, nuk e di pse. Bukuria, keni pasur ndihmë nga familjarët në kërkimin e vajzës suaj? Nga cilët familjarë? Nga familjarët, nga pse vajza ka dhe babain apo jo? Absolutisht ato nuk kanë bën as edhe një thirrje. Si shpjegoj Edhe që vetëm ndihmë ju kishim pa vetëm një thirrje nga ato prind, do t'ishte mrekulli. Ato nuk kanë bërë edhe një thirrje pra fëmijë, për lëre më të japin ndonjë ndihmë, absolutisht jo. Unë nuk e kuptoj çfarë njeriu dhe çfarë prindi është ai baba që nuk bën një thirrje për fëmijën e vet. Fëmia do të thotë mrekulli, do të thotë gjëja më e shtrenjtë, do të thotë nuk ka, more nuk ka për te fëmijës, por nuk e kuptoj dot ai prind që mos të thot kush din dhe kush ka parë, le të na tregoj, po gjithsesi ato janë kopsitur me motra, me goca gjagjaj, me goca tizës, gjithë fisi babaj, gjithë fisi babaj Leonës. Janë të rritur me krimin. A keni pasur komunikim me ish burrin për këtë ngjarje, pra pasi ndodhi ngjarja, çfarë të ka thënë ai? Do me thanë, pasi ndodhi ngjarja, një vit kam ndenjur me burrin në fshatin Zapot, burri gjithmonë iku nga Tirana, kishte presion nga vëllezërit që mos e ndjer motrën në televizor apo diçka. Unë nuk e kuptoj dot, para fëmijës tim, unë nuk barazoj me askënd botë. Unë nga, do me thanë, nga 2010 deri në 2026 vetëm kam pasur mbështetjen e prindërve të mi dhe i falenderoj ato për mbështetjen, për ngrohtësinë, për ekonominë, për dhimbjen që kanë ndarë me mua, vetëm prindrit janë madhështia e kësaj bote sot, do me thanë nga 2010 deri në 2026. Dhimbja dhe këtë merë, do me thanë, ratë e burri dhe pasojat i ka hequr vetëm familja ime, vetëm prindrit e mi. Pra vëllezërit e ish bashortit tuaj i thonin që mos nxirr motrën, në çfarë kuptimi? Po, mos nxirr motrën në televizor sepse ato ishin të si ta them unë, turpi botës, se po ngelet motra pa martuar, vjera e pa një person që ishte vun pas baktive, vjera nuk e tregonte se ti dashurohet goca, tjetri mos ne nxjerr motrën në televizor, e ka qenë gjithmonë nën presionin e vëllezërve dhe pastaj e la kryet këtë histori. A keni Ka pasur dhimbshme. komunikim Ba më? populli ka dhimbje për këtë histori dhe baba i rrini qetë, unë nuk e kuptoj dot se çfarë emri atij as baba nuk mund t'i thuash dot. A keni pasur komunikim vitet e fundit me ish bashkëshortin? Jo, jo, nuk kam komunikim. Ne jemi nda me gjyq, me gjykat, nuk kam mo, ai për mu nuk më intereson fare. Ai njeri që nuk kam mëshirë për fëmijën e vet, kujt i intereson? Kujt i duhet? Bukuria që në momentin e parë kështu ka qenë i ftohtë në raport me këtë ngjarje ish partneri juaj? Ka qenë tip që kështu i tillë, gjithmonë tipi i ftohur, jo gjithsesi, por këtu i vendosi kapakun, kur nuk bëri pamundurën për Bleonën, këtu i vendosi kapakun më komplet, si prind. Nuk ban. Nuk ban një gjë e tillë ndaj një prindi. Prindi duhet luftoj, prindi duhet bëj maksimumin për fëmijën, në çfarëdo situate të jetë, e ki emrin prind, vazhdo, lufto, kërko, insisto, t'i bësh të gjitha sepse je prind. A keni shpresa se sigurisht që shpresa ka, po a jeni në rrugën e duhur që mund të ketë një lajm të mirë për Bleonën? Shpresa ime vdes e fundit, shpresa mund të vdes e pas vdekjes gjithmonë, shpresa ime si nanë dhe zemra që ma ndjen mu, Bleona është edhe jeton dhe një ditë do ta përqafoj që jam shumë e përmalluar për ta dhe do t'ja dëgjoj zërin, po varet, vetëm varet ai fëmijë që po përjeton dhe në çfarë rrethanash është ai fëmijë, se ai pavarësisht që ka atë tronditjen që është një fëmijë rrëmbyer, nuk mund të jetë një fëmijë i lirë, nuk mund të jetë e lirë të kërkoj prindrit, si ta them, për një ditë Zoti vonon, por nuk harron, do ta bëjë të pamundurën. Unë e njoh çfarë fëmijë Bleona, fëmijë shumë me talent, Bleona fëmijë shumë i zgjuar, tre gjuhë të huaja i ka përdorur, do me thënë, pa u futur në klasë të parë. Unë vetëm ai fëmijë po e vuan një dënim pa bërë krim, ose nuk mund t'i lërë fare rrjete sociale, ose nuk e di, mund të jetë shumë e trembur nga situata se Bleona nuk rri pa kërkuar. Po ta them këtë të bindur, jo 100%, po 1000%. Besoni që është në një familje që është marrë? Tashi, kur të verifikohet gjithë situata, unë gjithsesi do ta jap lajm patjetër, është marrë në një familje, mund të jetë birësuar, mund të jetë shitur nga një familje shqiptare, mund të kenë bërë shumë e shumë gjëra ndaj një fëmije, po gjithsesi do t'i vërtetojë koha. Unë nuk do të lëj gur pa lëvizur se përkundrazi edhe e falenderoj edhe një mikesh që ka hapur një GoFund në emrin tim, gjithmonë vetëm për mbështetjen e Bleonës, për kërkimin e Bleonës, për ta kërkuar ta vetëm në rrugë private, sepse 16 vite nga Shqipëria nuk kanë se kam ndonjë, si ta themi ne, ndonjë rrugë dalje. Pse shteti që në fillimet e para nuk ka qenë, po themi, ndihmues ndaj jush? Besoni që ka qenë pjesë e këtij skenari, pra pjesë e grupit? Ndihmues, tashi është puna për të parë. Shteti kur t'ishte ka në këtë rrugë, do me thanë që mos ta zgjeroke krimin fare, pesë vajzat duhet të ishin mbrapa grilave dhe jo pesë vajzat të vazhdoshin jetën e vet dhe sot një fëmijë 6 vjeç nuk dihet se ku është. Si mund t'i thuash ti një vajze ku e ke çuar dhe kur ta zhvu mbrapa ose diçka, ato meritonin vetëm mbrapa hekurave dhe jo të rrinin të lira dhe si mund ta quaj unë krenari ose si mund ta quaj unë një zbardhje çështje ose si mund ta quaj unë që ke punuar, po ka punuar, e ka kryer formalin policia, kanë ardhur edhe deputetët, do me thënë, të zonës Kukësit, i falenderoj me zotin Aslan Dogjani, Flamur Noka, shumë e shumë të tjerë, mediat e gjithë. Gjithmonë vetëm mali, nuk kanë se kanë bërë ndonjë përpjekje kur akuza ime ka qenë si nanë. Vetëm 5 vajzat janë kriminalët e vajzës time, 5 vajzat e dinë se ku e kanë çuar vajzën time, 5 vajzat e dinë se kujt ja kanë dhënë vajzën time dhe 5 vajzat sot janë të lira dhe kanë vazhduar jetën e vet dhe fati i fëmijës tim nuk dihet sot e 16 vite se ku është. Çfarë dëshmi e kanë dhënë polici 5 vajzat? Kanë qenë të pesta në një mendje apo ka pas dëshmi kontradiktore? Do me thënë kanë qenë ka 2-3 orë, deri në 4 orë, maksimumi deri në 6 orë kanë qenë në pyetje. Unë isha ti, ishe ti, ishe e fund ti e more, ti e le me mu, unë e lash me ti, kaq kanë qenë. Unë ti. S'ka pas ma tjerë, me ty e lash duke ngrënë buk, ti ishe e fund, ti e dërzove, ti i ke lo, po tu nuk theva, vajza është duk, për gjysë ore mes 5 vajzave, imagjina. Çfarë do të thuash dhe çfarë do të tregosh? Dhe më Dhe pas sot nuk kanë asaj dhënë asnjë lloj dite ato janë informacioni të tjetër, lira. a? Absolutisht, unë po, ka pranuar Qamilja, unë e mora. Ti Gentian më dërgove me marrë grepin, grepin thujnë za ishte për të marrë Bleonën, pastaj është vurë ai çuni me çantë mbrapa dhe me gjyk me kapuç, edhe ti ishe, unë ishe, ti e para, unë e fund, unë të dërgova, ti i bliva ëmbëlsira, gjithçka e kanë thënë polici këta dhe nuk e di shteti pse nuk i ka burgos këta more, nuk e kuptoj si i ka lënë të lira, të zhduki një fëmijë 6 vjeç dhe 5 vajza të kenë nga 5 telefona secila. Që në atë kohë kishin telefona? Po, e din policia, i ka telefonat, i ka tabulat, i ka gjitha, dhe nuk e di sot e asaj dite ato janë të lira. Janë marrë në pyetje, janë kthyer në shtëpi. A kanë deklaruar që kanë parë ndonjë aty, pesë vajzat? Po, më kanë deklaruar se janë vu një çun mbrapa, fërshëlloi një herë, fërshëlloi dy herë, thirrëm Bleon një herë, na përgjigji, kur thirrëm për s'dyti s'na përgjigji. Po, ka qenë plan i ditur i përgatitur mor vlla, nuk ban llaf kjo punë. Bleonën e din pesë vajzat, sidomos Gentiana dhe Qamilja, 100%. Mendoni që e din se dhe ku është dhe tani? Po, e din sot asaj dite, sepse ish vjehrri ka dëgjuar në telefon Gentian para 3 vjetëve, edhe 3 ditë do na vin Bleona, atëherë ishte koha e virusit, edhe 3 ditë do na vin Bleona. Kur ka vajtur ish vjehrri në shtëpi, i ka thënë mamaja e Gentianës edhe Qamiles, o, ka qenë ëndër për të mbluar justifikime, se kanë fol gjithmonë jashtë shtëpisë në telefon, ato e di 100% ku është vajza edhe sot e di, por nuk e di e kanë ato frikën, sepse nuk e kanë më të lehtë edhe ato për krimin që kanë bërë. Është po ma mirë që thonë vonë se sa hiq të tregojnë, pavarësisht se është shkaktu një dhimbje dhe një plagë shumë e madhe, për mua më intereson vetëm të di dhe të marr vesh vërtetën, se pse dhe çfarë të bëjnë fëmia që vunë dorë mbi fëmijë. Kjo më intereson. Bukuria, dyshoni që Bleona është një familje që ju e njihni, pra familje nga ajo zonë apo ndonjë familje që s'ka lidhje me atë zonë? Se nuk vin dikush që nuk t'i din rrethanat, patjetër që është nga ajo zonë, edhe informacionet i ka pa nga ajo zonë, edhe grupin e ka pa nga ajo zonë, krejt, do me thanë, të dhanat i ka pa të kopsit në qoftë nga pesë vajza dhe qoftë nga i fshat. Me patjetër që kjo do dale sot e kur do që do t'jesë e vërtet. Se nuk ka mundësi me di ti kush me 10 shpinza po të kush je nga je, kujt është ti fëmijë, edhe ta imponosh ti ati fëmijë, është gjuna e Zotit. Nuk Po, me familjarët e tjerë të ish burrit, kur flisnit, pra, a kishte dyshime që fshihnin diçka ata? Patjetër, një herë dyshimet kanë qenë fiks pari vetëm tek vira, sepse e fsheh informacionin dhe e tregoj pas 30 ditëve. Viri, do me thënë, ka pas kontakte në telefon, vetëm thjesht në telefon ka pas kontakte. A dikush që na njeh që ka marrë vajzën, gjithmonë me këto ulimtimet se s'ka mundësi, kush e ka di që me arnza po që ka një fëmijë, thash e ka di Qamilja bashkë me gocën tënde. Kanë qenë, do me thanë, kërkime personalisht nga Naime, jashtë mase, me avokat, në rrugë private, në rrugë ligjore, në për media nuk kam landë, më shtetet botës, në për shkolla nuk kam landë Venesken. Çfarë dhimbje më kanë krijuar mua ato familje, Zotin ndëshkoj, po gjithsesi do t'i vinje momenti gjithsekujt që do t'i laje hesapit. Bukuria, keni një thirrje për gjithë shqiptarët që na ndjekin? Patjetër, unë u bëjmë thirrje gjithë shqiptarëve, motra vëllezër, kudo që janë, në qoftë se sado pak kanë informacion për Bleonën, vetëm të jetë informacioni i vërtet është një dritë e madhe për ne, sepse na mungon shumë, ka sot e 16 vite që nuk po ja dëgjojmë zërin, as nuk po ja shohim fytyrën, dhe jemi të përmallum për atë fëmijë me vite dhe me vite. Po t'i mblidhësh, do me thanë, javë janë të merë, jo t'i mblidhësh vite. Çfarë do thotë kjo dhimbje që na shkatron çdo ditë, çdo sekond, çdo javë, çdo muaj, kjo breng e pashëruar. Nuk e di ç'them, vetëm ju bëjnë thirrje kush din dhe kush e ka parë, një informacion i atyre do të jetë një dritë shumë e madhe për ne. Sa dhimbje që nuk durohet.